Një operacion i mbajtur fshehtas nga policia ka çuar në pranga një prej emrave të njohur të botës së krimit në zonën e Gjirokastrës dhe Sarandës. Personazhi që vepron në Tepelenë, Gjirokastër, Sarandë, Vlorës është arrestuar nga agjentët e policisë së Vlorës, teksa lëviste në qytet me armë pa leje. Ora News mëson se bëhet fjalë për Renato alias Andrea Çaushin nga Tepelena, i cili ka precedent të mëparshëm të kultivimit dhe trafikimit të lëndëve narkotike. Ndalimi i Çaushit është bërë në ambientet e një lokali në Sarandë ku agjentët e policisë së Vlorës dhe komisariatit të Sarandës kanë hyrë befasisht duke bërë ndalimin e Çaushit. Në momentin e arrestimit Çaushi nuk ka bërë asnjë rezistencë, ndërsa ka pretenduar se pistoletën e mbante për vetëmbrojtje dhe jo për t'i bërë keq ndonjë personi tjetër. Çaushi është shoqëruar në ambientet e komisariatit të Sarandës, ndërsa pak ditë më parë gjykata e këtij qyteti ka caktuar masën e sigurisë arrest në burg për akuzën e mbajtjes pa leje të armëve dhe municioneve. I gjithë operacioni është mbajtur larg monitorimit të medias, derisa gjykata ka vendosur mbylljen në burg të Renato Çaushit. Ky nuk është arrestimi i parë që policia i bën Çaushit, pasi ky personazh është arrestuar nga krime të rënda. Gjatë operacionit Viluni, si organizator i trafikut të drogës në Itali. Por një muaj më pas Çaushi u lirua nga gjykata e apelit, duke çuar edhe në pushimin e plotë të akuzave për trafik të narkotikëve dhe grupit të strukturuar kriminal. Çaushi njihet si miki i afërt i Elton Çiços, që mbeti vrarë në 1 maj në lokal Deniro në Tiranë, ndërsa emri i tij u përfolën në ngjarjen e rënë të ndodhur në Bar Orange në Sarandë, ku një grup personash patën shkëmbim zjarri me armë. Në muajin qershor 2021 Renato Çaushi dhe vllai i tij Ervis Çaushi u shpallën në kërkim policor për ngjarjen. Por pas një muaj kërkimi policor u shua për dy vëllezërit Çaushi. Për këtë ngjarje në pranga ka përfunduar një tjetër shok i Renato Çaushit, shtetasi Luan Ubzova nga Tepelena me pseudonimin Ujku, i cili një ditë pas krimit kishte tentuar të digjte me benzinë lokalin Orange të ndërtuar nga Spiro Iliadi.